Emigrimi masiv dhe rënja e numri të lindjeve ka bërë që popullësia Shqipëris të bjerë në mënyrë drastike nërko parashikohet që pas 77 vjetësh, Shqipëria të jetë popullësia me plakur në bot. Si pas organizatës të kombeve të bashkuara, 29% e popullësisë të Shqipërisë do tjetë 65 vjetës e lartë, deri në vitin 2100, pesha me lartë kjo në bot, dhe dy fishi mesatares globale deri në atë vit. Më 2022, si pas raportit, kishte 771 milion njerës të moshës mbi 65 vjetës në të gjithë botën, që përbënin, po se 10% të popullësisë botërore. Ky segment është rritur me një ritëm të madh dhe pritet të arrijë në 24% deri në vitin 2100, ku nivelin më të lartë pritet të arrijë Shqipëria, ku peshe e popullsis me 65 vjeç në Shqipëri pritet të rritet me shpejtësi nga 16.7% që është aktualisht. Sfide një popullësia në plakje, thekson raporti, do të ndikoj në të gjithë sektorët e shoqëris, duke përshirë, tregun e punës dhe ato financiar, kërkesën për strehime transport dhe veçanëri strukturat familjare, si dhe lidhjet me disbrezave. Por si pas kombeve të bashkuara, popullësia totale banuese në vend, si pas variantit mesatar, do të zbresë në 1.1 milion banor. Si pas të dhënave të fundit e Instat, më një janar 2022, popullësia banuese në Shqipëri ishte rreth 2.8 milion banor. Të dhënat indirekte tregojnë se të kuria mund të jetë e fort, se pari nga shtesa natyrore në vitin 2022 ishte vetëm 690 lindja më shumë se vdekja, së dyti emigracioni, i cili shë rritur ndjeshëm në 2022-shin, te kësa vetëm kërkesat për azil në vendet e bashkimit e Europian dhe mbretëri e bashkuar ishte rreth 32.000, nivel kë më i larti që prej vitit 2015.